Ndotja e ajrit, kjo është tema që do ta diskutojmë tani të nderuar televizikues, sepse në këtë kohë zakonshëm kur ulen temperatura dhe ne dëshirohemi që fusim Ngrohjen, ngrohje zemja, qymyri, ambientet ku jetojmë, ku punojmë. Shpërthejnë gjithandej, po. Atë është ndaluar me listë, në fakt po e ndjejmë edhe erën e qymyrit gjithandej në për Prishtinë për shkak, po besoj situata një ndoshta edhe më keq është edhe në qendra të tjera. Po është një situatë më të ndërlikuar. Vetëm një prej ndotëve, ka edhe shumë ndotë të tjerë që bëjnë problematike këtë situatë. E pikërisht për këtë njohësi i fushës së mjedisit, profesor doktor Zeqir Veselaj do të jetë pjesë e programit mëngjesit përmes një lidhje që do të zhvillojmë me kolegun ton Edi Luzha që është jashtë. Edi, përshëndetje. Ku je? Në park qytetit ke shku? Përshëndetje, mirë mëngjes. Nuk është që po ju dëgjoj edhe shumë mirë, por si do që të jetë, ju përshëndet shumë nga parku i qytetit, këtu në kryeqytet. Jemi bashkë me Zeqir Veselaj, i cili është një si fushës e mjedisit, edhe do të flasim për ndotjen e ajrit, bashkë me kameramani Visarin, së në duke që qenë nga prof, ajri mirë, mirë mëngjes. Mirë mëngjes për juve, kolegte juve në studio dhe teleshkustre dhe televizion të Kosovës. Prof, po. Këto aplikacionet mobile sot po e japin në këtë mëngjes ajri i mirë, që definitivisht lidhet edhe me kushtet atmosferike, nuk është shumë ftoft, ka një lloj qarkullimi të rrymave ajrore dhe kështu që për momentin zgjyra është e gjelbërt. Ajo është më rëndësi. Prof, do të ecim bashkë në parkun e qytetit, në një vend ku zakonisht edhe ajri kur nuk është i mirë, këtu duket pak më i mirë për shkak të gjelbërimit edhe pjesës së bukur që është këtu. Tregom si profesor edhe njohës shumë i mirë i kësaj çështje, si është gjendja e ajrit për momentin këtu. Po do t'i kthejmë asaj komentit tuaj të parë që ky park është i gjelbërt, po do ta keni gjelbërt edhe pak javë, dhe pas pak javësh edhe ky park do të jetë i thotë, nuk do të ketë gjelbrim, sepse siç po e shihni, shumica drujnëve të mbjellur janë drujnë gjethë rënës që u binë gjethet dhe një gjë që shpesh po anashkalohet në këto probleme të ajrit është se Prishtina ka mungesë të gjelbrimit në përgjithësi, po sidomos mungesë të gjelbrimit gjatë mbajtjes, do të ka mungesë të drujnëve që i mbajnë gjethet edhe gjatë periudhës së dimrit. Që nënkupton se mungon ai mekanizmi që ne e quajmë filtrusi më i mirë i ajrit, që është gjetja e bimëve. Sa i përket cilësisë së ajrit, të kthehem tash, ende nuk kemi hyrë në atë periudhën kalendarike të pikut të ndotjes së ajrit, kur parametrat e ndotësve, sidomos ata që ndikojnë mëse direkti në shëndetin publik, si që janë thërmia të emta PM2.5-at, fillojnë të ngritën dhe të shkojnë drejt majave të ranglistave botërore, ajo pritet që tjetë pjesa 2 të nëndorit, deri ka shkurti, kështu që ende që ndrojë mirë, për pos këto netet kur ishte pak më ftoft që filloj më shumë ndezja e kaldajave dhe pom se me njëherë ngjyrat në ato aplikacionet mobile filluan të ndryshojnë, si kurse edhe që shifrat filluan të ngritën. Mirë, prof, e tha që kur po është ftoft, kam përshtypjen që edhe pjesa e të ngjillit edhe normalisht nevoja për të ngrohur, ndikon kjo drejt për drejt në ajër? Po, sigurisht, sepse ne këtu jetojmë, këta banorë Prishtinës jetojmë këtu gjatë gjithë vitit. Këtu kemi dy ndotje të shtresuara gjatë tër vitit, që janë ndotja urbane dhe ndotja që e shkakton keku me afërsinë e saj ndaj Prishtinës dhe ndotja nga sektori transportit. Dhe vetëm me këto dy parametra ajri i Prishtinës është i tengopur. Tash kur vije kjo periudha e tretë i shtohet edhe burimi i tretë. Le të themi figurativisht edhe tymtari i tretë që shkarkon në ajër, që janë tymtarët që e nxemjes, kaldajet e nxemjes dhe në këtë perspektivë, përveç se këto i shtojnë edhe faktorin e tretë, burimin e tretë ndotës, edhe ulja e temperaturave kërkon të tillën, po nikosisht me uljen e temperaturave rritet edhe lagështia e ajrit, dhe e lagështi këta ndotës që qarkullojnë këtu, sepse pavarësisht se disa herë i shohim më shumë, disa herë më pak, këta ndotës që ndrojnë këtu. Po këta ndotës, ajo lagështi e ajrit, me atë dukurinë e inverzionit nuk i lënë që të ngjiten më lartë. Prandaj edhe gjatë tyre muajve të pikut të ndotjes së ajrit, realisht gjithmonë parametrat e shkarkimeve ndotëse i kemi në shifra të larta.
prof, kur fillon ajo, po e them, sezona kështu ndotjes ajrit? Kështu, kur e kemi atë pikun, se zakonisht është fillimi dhjetorit, kur është aty? Varet krejt prej kushteve atmosferike, po si periudhë kalendarike që këto vjet përderisa përcillet ndotja ajrit, fillon dikun fundit nëndorit, respektivisht fillimit gjysma e parë e dhjetorit dhe vazhdon deri nga fundi shkurtit. Mm-hmm. Dhe pastaj parametrat fillojnë të rregullohen. Është kjo pikrisht periudha kur e fund vitit dhe e fillim vitit kur ka edhe më shumë qarkullimit mjeteve transportit, ka më shumë kërkesa për ngrohje dhe gjithashtu kushtet atmosferike që e lejojnë qarkullimin e ndotësve të ajrit janë të disfavorshme për cilësinë e ajrit. Kemi pas edhe gjatë këtyre periudhave, nëse ka rrymim të ajrit, ka era, ndodhë që në mes të janarit i kemi shifrat në normale. Profesor, cilat vende në Kosovë janë më të rrezikuara në një farforme, për jashtu këtu, ndoshta Obiliqin, për shkak të termocentralit që është aty, cilat vende tjera janë të rrezikuara? Kam përshtypjen që fush Kosova, Ajtimi, Obiliqit, janë këtu gjitha vendet, pasi që pjesa e Dugagjini, ndoshta duke di që është me një relief tjetër, ka më pak ndotje të ajrit. Po, realisht, do të thotë qendrat urbane, sidomos këtë periudhë, kanë probleme me cilësinë e ajrit. Mm-hmm. Obiliqi nuk ndikon vetëm në territorin e vetë, po nga do që trëndafili i erërave, që i quim që i transporton, të figurativisht ata në shkarkimet ndotëse të tymtarve të kekut në ajr, i qarkullon janë të kërsnuar në një form nga ndotja ajrit. Sektorit të dytë i shtohet transporti në zona urbane. Prishtinën po e shohim, do të thotë për të ardhur këtu se sa vështirë patëm të gjejmë një parking ku ta lëmë veturën. E njëjta gjë ndodhet me rrugët. Është një infrastrukturë rrugore e cila nuk është përgatitur me kohë për këtë fluks të veturave që qarkullojnë nëpër rrugët e Prishtinës. Në aspektin e ndotjes nuk qëndrojnë më mirë as komunat që janë jashtë kësaj rreze së Kekut, siç është Drenosi, me operimet e Feronikelit. Kemi pas disa herë protesta të qytetarve lidhur me ndotjen e ajrit që po e shkakton Keku. Më pas Gjilani me ato fabrikat nuk është se qëndron më mirë, por pak a shumë këto Mitrovica me operimet e Trepçës sepse të reduktuara, pak a shumë këto janë ato pikat e nxehta apo hotspots që ne i quajmë sa i përket cilësisë së ajrit. Prof, mjegulla ndikon, kom përshtypjen tek shambull tek pjesa e aeroportit, që është një vend duke ardhur dhe në Prishtinë me fushë Kosovë, ka zakonisht mjegull kështu më të theksuar. Po, definitivisht e mjegulla është derivat i kësaj gjendit të ajrit. Mm-hmm. Do të thotë ngarkesa e ajrit me pluhurin dhe tymin e Kekut, me kushtet atmosferike, lagështinë e ajrit e krijon atë situatë asaj që quhet smogut, që është mjegulla në të vërtetë. Prof, duke ditë që keni përvojë ndërkombëtare në sesione të ndryshme me vendet e rajonit, si që ndronë Kosova. Kemi pa tashmë në këta telefonat e menqër, po kemi ratë që me i pa në gjdo kohë gjitha vendet me ndotjen e ajrit. Realisht të rëgëm si jemi në raport me vendet tjera. Unë shpesh dëgjoj deklarata që janë disa deklarata më shumë defetiste që Kosova që ndronë më skeshti, po në fakt as pak më mirë se Kosova nuk janë as Macedonia, as Serbia, as Bulgaria. Rajoni i Evropës qendrore dhe lindore, mm-hmm, si pas raportit e fundit për cilësinë e ajrit të Agjensisë Evropiane të Mjedisit, qëndron më së keqi në 41 shtetet e Evropës ku matën këto parametrat të cilësisë së ajrit. Dhe këto janë vendet që i kanë problemet më të mëdha. Macedonia, Kosova, Bosnia-Hercegovina, Serbia dhe Bulgaria. Do të thotë nuk jemi se qëndrojmë shumë më keq se to. Mm-hmm. Ka parametra që matën që nga njerë Kosovën e nxjerrin në vendin e parë, sa i përket numrit të vjetëve të humbura si shkak i ndotjes së ajrit, po ka të tjera si që janë vdekjet e parakoshme që realisht vend të rajonit janë para nesh. Pra, rajoni përfshi këtu Kosovën që ndronë pak a shumë në të njëtin situatë me cilësinë e ajrit, sepse qeverisjet në këtë rajon janë pothuajse të ngjashme për të cilat asnjëherë mjedisi nuk ka rëndësi janë disa. Për atë disha të pyes, sa po bën shteti, Ministria e Ambientit edhe
po mendoj agjencionet që merren me këtë pjesë. E di që është temë e gjon kështu, po sa të paktën sa po mundohemi që në një farë formë të bëjmë pasi që e pam që gjatë kohës pandemisë me të vërtetë u pastruar në një farë formë. Në të gjithë botën do të gjatë periudhës së pandemisë u vret një përmirësim i cilësisë së ajrit. Do të thotë monitorimet që i kanë bërë institucionet prestigjioze ndërkombëtare kanë treguar për shembull se emitimi ose shkarkimi i gazeve me efektin serë që ndikojnë në ndryshimet klimatike gjatë periudhës mars fundi i majit ka ra dikun për 25%. Pas kthimit në këtë që po e quajmë normalitet, ato shkarkime filluan të rriten, po përsëri në gusht matje treguan se emitimet janë dikun 5% më të ulta se të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Sa po bëjnë qeveri dhe institucionet, në fakt, ky vit është viti i parë që kjo periudha a piku të ndoti së arit në gjenë pa Ministri të Ambientit në vete. Jo e dini se me qeverit e para fundit dhe të fundit, Ministria Mjedisit e Planifikimit Hapsinor që ishte me të drejtë Ministri e vjetër, njëherë u bashkua Ministrisë e Infrastrukturës, në këtë qeverin aktuali u bashkua me Ministrinë e Ekonomisë e zhvillimit ekonomik, pra nuk kemi ministri në vete tashme. Agjencia e Kosovës për mbrojtjen e mjedisit, realisht me ato kapacitetet që i ka dhe me investimet ndërkombëtare që të pak të nuk në konferenca i kam parë se se janë bërë, po arrin të bëjnë një loj monitorimi dhe raportimi se si e kemi cilësinë e ajrit. Mirë po gjithmonë e kam thënë se monitorimi dhe raportimi nuk e përmirëson cilësinë. Duhet veprimi për të përmirësuar cilësinë e ajrit. Këtu du të t'i kthejmë edhe një qështje të kur jemi të institucionet se disi po anash kalohen, po li e nanash institucionet e pushtetit lokale. Dhe të cilësia arjet në qytetet e tyre është përgjithsi e tyre. Nuk është gjithë kamene. Dhe qeverisja lokale duhet që... Qeverisja lokale duhet t'i ndërmarë hapat e vetë që në një farë forme të bëj përpjekje që t'i kontribuaj ulljes së parametrave ndosë në ajrë. Dhe ka shumë mekanizma që i bëjnë. Duke u përgatitur për këtu e lexova, do të thotë vitin e kaluar ishte një nisë me kryetarit të Shkupit që ti mbjell për gjatë Shkupit, sepse Shkupi ka problem edhe më të madh se Prishtina nga një herë me ajr, do të thotë që ti mbjell dikun 400 druj me lartësi 6 metra të lartë në mënyrë që sa më shumë të ndikojnë në filtrimin e ajrit. Do të thotë një mos shumë e thjeshtë që një komune mund t'i t'i kushtoj shumë pak, po që ndikimin do ta ketë substancial. Prof, duke të falenderu shumë edhe duke të shpesu shumë që ajri do të regulohet vendin tonë. Unë të falenderoj edhe po besoj që do të shihemi në suksese edhe po besoj që këtë sezonë po shpesoj që do ta kemi shumë ajrin të rëndë. Nuk është se diçka është bërë e madhe që të presim diçka më mirë, do të thotë vetëm se duhet të shpresojmë që dimri të jetë sa më i butë. Kështu që të kërkohet sa më pak lënd djekse, du të përmentu një rast suksesi se nuk është gjithë shkazi, po kjo projekti i kogenerimit, KEK Termokos, është një kontribut i madh i ulljes e koncentrimit të ndotëzve të arit në komunën e Prishtinës. Dhe këtë shembul në base duhet ndjekur edhe komunat e tjera, se si mund bëtë me një investim, që mund tjetë edhe i lartë për momentin, po që e zhjith një problem jashtë zakonisht madh për një periud afat gjate. Bro, falinderit. Faleminderit edhe kryesorja gjelbrimin, ruan e gjelbrimin. Ajo është në rëndësi. Ajo, sepse atë mund t'a bëjmë se cilin nga ne. Faleminderit. Faleminderit. Të ndëruar shikues, ishim bashkë me zërin Veselaj, me të cilin diskutuam rreth ajrit, sot që nga një ditë fantastike, ashtu si që tha edhe profa. Ne po ju përshëndesim shumë nga kryeqytetin, nga parku këtu që është në kryeqytet, fatkeqësisht. Nuk përshohim edhe shumë njerëz të cilët janë dalë, kanë dalë me ecë, ose ne jemi zgju kështu pak më vonë, si do që tjetë, tashmë ju lënë në shëqëri me dy kolegat e mi, Agronin edhe Alketën, duke ju kërku falje se mu kanë ndërprej telefoni. Që të rëgojmë kështu, sinqerisht shikuzve, edhe tashmë ju lënë në shëqëri me dy kolegat e mi, të cilët do të avashdojnë në pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit. Të komunikoj me Edin edhe... Po e lëmë me kaqë. Edi, faleminderit për intervistën. Në fakt, të tha një mesaj shumë të mirë, profa, Zeqir Veselaj, në fund që ai mesajë ishte që të kujdesimi për ambientin të ruajmë këto drujnë të pëmë që i kemi, por kjo është koha ideale, pra vjeshtë është koha ideale, nuk është që jam i fushës agronomisë dhe marvesh këtë punë, po e di që vjeshtë atash është koha kur mund të mbjellim një pisht, një dru dekorativ
çfarë qoftë në mënyrë që secili të kontribuojmë për ambientin apo jo. Të bëjmë diçka për to. Secili mund ta gjejë një hapësirë nëse e kemi oborrin në oborr, nëse se kemi oborrin para banesave, para shtëpive, në një pyll diku, edhe secili mund të kontribuojmë apo jo. Ta nisim nga vetja. Të bëjmë për tokën dhe ajo do të na shpërblej padyshim një ditë. Është koha për lajmet apo edhe pak? Jo, po shkojmë me muzikë një herë edhe derisa të vijë koha për lajmet. Edicionin e tretë për sot po.